Antoneta Papapavli, zonja elegante e skenës shqiptare, nga Leonard Vejsi. Thesin aga, krejt e përcipt, fort e thellë, e tejskashme, therse, ironike, lozonjare, por edhe ndjellse njëkohësisht. Çfarë duhet më shumë se kaq për të bërë dy fjalë të zakonshme të pazakonta? Të gjitha këto të marra së bashku bëjnë atë që një batutë e përshtatur thjeshtësisht për një skenar filmi dhe interpretuar në mënyrë mjeshtrore nga një aktore brillante, jo vetëm të mos u mbas në kohë, por të kaloj gojë më gojë edhe në mungesë të transmetimit digjital, sepse vetëm 3 sekonda duheshin për të kuptuar se në celuloidin e lartë të stampuar dhe të transmetuar në ekranin e qerë, dy fjalë të shkruara nga Teodor Laço ngrihen në piedestal përmes timbrit të Antoneta Papapavlit. Dhe pas kësaj vjen një tjetër sekuencë nga një tjetër film. Liza, dëgjo mamin ti, hiqe mendje nga një torollak. Të gjen mami një burr ty. Në botën shqiptare të filmit të kinemas, ka plot aktorë të cilëve nuk u mbahet mend ndonjë batutë. Edhe kur ata kanë ndjekur me rreptësi gjithçka që u kërkoi për zbërthimit tekniko-regjizorial nga mbreti i sheshit të xhirimit. Por në fondin e Antonetës mund të gjesh pa vështirësi një duzinë të tillash, me ca më shumë. Antoneta nuk e takova dot kurrë sa ishte gjallë, edhe pse me emrin tim si autor ekziston një intervistë rrallë e saj. I gjeta një mik të fortë me qëllimin që të kisha mundësi të intervistoja në mënyrë të drejtë për drejtë. Ishte një merak i madh për një aktore shumë të madhe, e cila nuk po qarkullonte më në ambientet artistike, dhe mendova se ajo nuk do t'ia prishte djalit të saj, Albencit. Por, në fakt, as kjo ndërhyrje spektakolare nuk pi ujë. E ulur në një karrige me rrota, as pak mirë me shëndetin, kjo zonjë madhe e skenës teatrore nuk priste askënd për vizitë, përveç një 2 mikeshave të saj të vjetra që nuk e kishin braktisur asnjëherë, dhe prej shumë vitesh ishte mbyllur në botën e saj. Megjithatë, kompromisi u arrit. Intervista u bë me korrespondencë dhe inxhinieri Albenz bëri intervistën e parë në jetën e tij si gazetar, duke mbajtur shënim ato çfarë thoshte nëna e tij, Antoneta, mbi pyetësorin që unë kisha shkruar tek një fletë e grisur nga bloku. Dhe ja çfarë mësoja prej saj. Kishte lindur në qytetin e Përmetit më 17 shkurt të vitit 1938, por që herët 4 vjeç ishte shpërngulur me gjithë familjen në Tiranë. Pasioni për artin, baletin dhe pikturën e kishte shoqëruar që në moshë të vogël. Gjatë viteve të shkollës së mesme tek Qemal Stafa, u përfshi në grupet e para artistike që kishin nisur të krijoheshin në fundin e viteve 50. Por ajo do të ishte pjesëmarrëse edhe në grupet artistike në Pallatin e Kulturës Ali Kelmendi në Tiranë. Në fillim të viteve 60, hyri në shkollën e lartë për aktore, me ndihmën dhe mbështetjen e mjeshtrave Tef Pali, Pjetër Gjoka e Pandi Stillu. Pas përfundimit të studimeve, u emërua aktore në Teatrin Popullor Tiranë. Nga stafi konsiderohej si një femër e talentuar dhe tepër logjike në interpretim. Gjatë viteve 60-70, interpretoi role të shumta, por fatkeqësisht këto nuk janë regjistruar. Me hapjen e kanalit të vetëm televiziv në Shqipëri, u bë i mundur regjistrimi i disa dramave, të cilat gjenden edhe sot në arkiv, si Karnavalet e Korçës, Lumi i vdekur, Louisa Miller dhe Arturo Ui. U largua nga skena për shkak të sëmundjes së këmbëve, të cilat nuk kishin më forcë të mbanin trupin e saj. Nuk ishte më aftë të qëndronte për një kohë të gjatë në këmbë. Kështu vendosi të dalë në pension të parakohshëm, që në moshën 50 vjeçare. Ishte viti 1988 kur u shkëput tërësisht nga aktiviteti. Në mes të viteve 80 ishin 2 role të saj në teatr, Shtëpia me 2 porta dhe Pallati 176. Dhe duhet pasur parasysh se spektatori njeh përmes ekranit kastin e aktorëve me të cilët komedia e njohur e Adelina Balashit, vënë në skenë nga Alfred Bualoti e Andon Qezari, u regjistrua nga televizioni shqiptar. Por pak u sheti se rolet e Liris dhe Vanit kanë qenë të dubluara me aktorët Antoneta Papapavli dhe Mërkur Bosko, një dyshe, po aq e suksesshme sa edhe Pavlina Mani dhe Roland Trepicka. Këto 2 komedi ishin rolet e fundit, ndërsa në këtë periudhë kishte xhiruar në kinostudio filmat si Gjithë të tjerët, Hije që mbeten pas, Apasionata dhe Nxënësit e klasës sime. Edhe pse me probleme shëndetësore, ka pasur shumë propozime për role në teatr, si në rastin e ofertës nga regjizori Kiçe Lonto, të cilat ka qenë detyruar të refuzojë. Në karrierën e saj artistike ajo numëron të paktën 130 role në skenë dhe kinema. Erdhi Olga Stefanit. Se pashun që s'më shpëton gjë. Sërish një tjetër batutë e saj nga filmi Simboli viteve 80. Impresionuar nga intervista e saj dhe nga ato çfarë më përsolli djali, Albenci, lidhur me sëmundjen e aktores dhe me përpjekjen titanike që ajo bënte çdo ditë për ta ruajtur portretin e saj, po aq të bukur sa dhe kur ishte aktive në skenë, u motivova për të shkruar një introduksion. Dhe ja si u konceptua hyrja e intervistës së saj, botuar në 9 marsin e vitit 2011. Ëndra e saj e përnatshme e çon në të njëjtin vend, me një shpejtësi të tejskajshme,
të paimagjinueshme, me disi skicofrenike dhe fare të përpinshme. Nuk duhet veç gjysmë e sekondës, sa mos më pak, dhe befas ajo gjendet atje, mes errësirës dhe në dritë, rrethuar nga imazhe partnerësh të vjetër dhe me rekuizita që ndryshojnë papritmas. Ndërsa ajo në vorbullën e një amalgame të pafundme përndritjesh, me një magji që vazhdon e s'ndalet, qëndron drejt, pa u mbajtur kund. Nuk ka nevojë për karrocë invalidesh, as për paterica paraplegjikësh, nuk do t'ja di. Habia është dukur dhe vetë dyshimet e ngritura si piramidë rrëzohen njëherësi. E ndërsa skenat ndërrohen vazhdimisht, ajo interpreton pito e nuk ndjen lodhje, zëri rrëshqet mbi koka spektatorësh në plate. Dhe ajo vazhdon të luaj. Është po e njëjta Antonet, pak Luiz dramatike, ndoshta Afroditi tek Anjose, diku një kle e dashuruar dhe herë tjetër gjysmë orientalja Hatice. Por e gjitha kjo është veç një ëndër, imazhi së cilës përsëritet atëherë kur do dhe nuk ja ka ngjen sigurisht. Antoneta Papapavli, kjo aktore e magjishme e skenës dhe kinemas shqiptare, prej më shumë se 20 vjetësh jeton veç ëndrrën e saj. Është rrhequr nga skena dhe teatrin nuk ka mundësi ta ndjek nga pas, as si spektatorja e radhës së fundit. Ndaj vetëm kënaqet me ekranin televiziv, teksa pulti kërkon pa rreshtur me zhurmës aksione thriller hollywoodian të ngujohet në stampën e njohur të vjetër e pak të dalboje, kinostudioja e Shqipëria e re. Ndoshta kjo dhe jo vetëm, por dhe ca gjëra të tjera që ajo i ka përjetuar dhimbshëm me plot kuraj gjatë këtyre viteve të vështira, e kanë bërë atë të jetë më e mbyllur dhe thuajse pa kontakte për te mureve që e rrethojnë. E padyshim, ajo nuk do më, në pakujdesinë e saj shfrenuar që dikush ta shqetësoj, me një tringëllim telefoni a një të trokitur dere, veç ndjen hapat e djalit të saj në shkallë, çelsin teksa lëviz në brav dhe vazhdon të qëndrojë pa trazuar në pozicionin që ka zgjedhur për të çlodhur. E këtë qetësi të palëvizshme, të ngurtë, të ngujur një herazi, ka munduar ta shprish vetëm këtë herë për të përgjigjur pyetjeve të një gazetari i cili nuk pati fatin të kthehej nga rruga si të tjerë. E pas kësaj tabuje të thyer, ndoshta ka ardhur çasti që pas kaq vite sheshtje, ajo të vazhdojë të jetë po aq publike, për të gjithë ata që e mbajnë mend nga pelikula e kinemas apo shiriti elektronik i kamerës televizive. Kjo ishte Antoneta Papapavli, e cila pasi u njoh me materialin e botuar, si rrallëherë kishte ndodhur kërkoi ta priste gazetarin në shenjë mirënjohje. Vetëm se kërkoi që ky takim të bëhej në një kohë më të përshtatshme, në ditët e ngrohta të pranverës, kur do të kishte mundësi të trukohej e të lyente flokët me bojë dhe të këndellojë sadopak që ta sadiste mikun që do t'i vinte në shtëpi, edhe pse vetë ndodhej mbi një karrige lëvizse. Ajo nuk do të jetë më publike, sepse kërkon që njerëzit ta mbajnë mend ashtu, si një zonjë grua, të bukur, aktore profesioniste dhe mbi të gjitha, një fisnike në shpirt. Nuk do që njerëzit që e njohin ta shohin në karrocë mu shpreh Albenc Papapavli aso kohë. Edhe unë prita që përveç miqve të saj, Mimika Lucës, Edi Luarasit, Besa Imamit, Marika Kallamatas, Plum Kullës, Vladimir Priftit, Ali Begës e ndonjë tjetri që e kalonin pa vështirësi pragun në radhën e vizitorëve, të isha dhe unë. Por kjo mundësi nuk u gjet dot, derisa në 3 shtator të vitit 2013 u njoftova për ikjen e saj nga kjo botë. Sot mund të ngushëllohem me intervistën që më dha 9 vjet më parë për gazetën Telegraf dhe këtë portret modest, të cilin e kam shkruar për gazetën Fjala.